Liri Belishova ishte gruaja idealeve të mëdha të luftës nacional çlirimtare, partizania që luftoi për çlirimin e vendit, deputetja e qeverisë komuniste, por edhe armikja e saj, që për 30 vjet vuajti represionin e sistemit ku ajo vetë militoi qysh në një moshë shumë të re. Ajo ishte bie një familje të pasur fshatare nga Mallakastra. Vazhdoi shkollën e mesme në Berat dhe më pas në Institutin Femëror Nëna Mbretresh në Tiranë, ku edhe pse në një moshë shumë të re, spikati për qëndrimet e saj antifashiste. Ishte shumë e vështirë që vajzat merrte pjesë në mbledhje antifashiste, që vajzat të shpërndante trakte, që vajzat të bënte konferenca kundra fashizmit. Dhe aqë me vështirë ishte të dilte në demonstratë, ku përpara ishin trupat armike të armatosura, cila dhe shtinin, unë për shëmbull qyrin e kam humbur në demonstrat. Pas përjashtimit nga shkolla për veprimtari antifashiste, ajo angazhua në strukturat e rinis komuniste deri në çlirimin e vendit nga pushtuesit nazifashist. Qishte komunizmi, neve atere asë nuk dinim. Mendonim që do ishte një shokiri e drejtësis, një shokiri e mirëqenjes, me një fjalë një lber, kur i thonë. Pas çlirimit, Liri Belishova u zgjodh fillimisht kryetare e organizatës së rinis dhe më pas edhe deputete e kuvendit të Shqipërisë. Funksione nga të cilat u shkarkua pas vetvrasjes së supozuar të ish bashkëshortit të saj Nako Spiru, i cili në postin e ministrit të ekonomisë kundërshtonte politikën ekonomiko-politike të Jugosllavisë, atëherë një alat e fortë e pushtetit të Hoxhës. Por pas prishjes së marrëdhënieve me Jugosllavinë e Titos, Liri Belishova thirret sërish pranë qarqeve të pushtetit të Hoxhës. Në vitin 1954, ajo dërgohet për studime politike në Moskë dhe pas kthimit në Tiranë, zgjidhet antare e byros politike dhe sekretare partisë. I shprehte mendimet e saj hapur. Ajo ka pasur një karakteristikë edhe në diskutimet në plenumin e Komitetit Qendror dhe ku doli Liria ka qenë e hapur, e ashpër nga njëherë në diskutime. Por shpreha e hapur e mendimit të saj pikrisht në vitet 60, kur qeveria e Hoxhës po përgatitej të prishte përfundimisht marrëdhëniet me Moskën e Rushovit, do t'i kushtonte shtrenjtë Belishovës, e cila ambronte rrymën liberale të politikave të Rushovit. Enver Hoxha mbajti qëndrim kundra kësaj kritike që u bë Stalini. Unë nuk isha për këtë politikë. Liri Belishova dhe bashkëshorti i saj në atë kohë, ministri i bujqësisë Maqo Çomo, dënohen përfundimisht nga regjimi si element revizionist. Çomo dërgohet në Zvërnec dhe më pas në burgun e Burrelit, ndërsa Liria vuajti internimin e gjatë në malësitë e Kurveleshit, në Kuq dhe më vonë në Cërik. Pati një jetë vështirë në kushte jetese shumë të rënda, ndërsa punonte si punëtore në fabrikë, por sidomos humbja e vajzës së saj, Dritës, në moshë shumë të re, mbeti pengu i madh i saj. Mua nuk më lejuan që të ishja pranë saj. Me shumë përpjekje, me lanë vetëm të rri një orë pranë shtratit të vdekjes. Pas viteve 90, Liri Belishova u kthye në Tiranë dhe ishte ndër të parët që ndjeu detyrimin që pavarësisht vuajtjeve të vetë asaj, të kërkoj falje publikisht që kontribuoi për vendosjen e një sistemi që i shkaktoi popullit vuajtje të mëdha dhe nuk mundi të realizoi premtimin që bashkë me shumë shokë e shoqe të saj i kishin dhënë popullit shumë vite më parë për ndërtimin e një shoqërie demokratike dhe të bekatë.